Bash mundem. Në këtë ekip gjithmonë do të kemi zgjidhje. Jeni të përgatitur, jeni të të gjithë mirë. Ka shumë. E poshtë që shtyshin për autobusi. Këtu, ja, shikon, nuk mundem me besu njëherë. Atë me vërtet mendova që mos e ka bërë dikush një spot për motall me ta. Po ja kishin bërë vetë ata, s'ka nevojë më apo kërkosh. Edhe u besoj që shtoll dikush me ta, a kupton? A jeu ka dhënë ide? Shtyhet autobusi, a kupton? Cili është spoti i rritur është i trenin, a kupton? Shtyhet autobusi, autobusi duhet të mundresh me mjeshtër.